Bravo. Kemi kremin e diellit, kemi për strijat, kemi dhe teknikën e strijave, kemi dhe... Të strijave e keni për lëkurën në përgjithësi? Po, çfarë do lloj zone të trupit, ne i trajtojmë, strijat, kemi vajin e ozonit dhe kremin e trupit për hidratim. Bravo. Po ku, ju keni qëndër, më falni, se unë nga që jam shkëputur, nuk jam as në Shqipëri, kam shumë vite. Kam qëndër në Durrës. Se unë ju kam parë në video në internet, po nuk e di ku është, në Durrës e keni qëndër. Në Durrës. Po, produktet i keni shpërndarë edhe në vende tjera, po vetëm online? Jemi futur në disa pika, po i shesim dhe online, nëpërmjet Instagramit, në web. Unë një herë kam hungër shumë keq në aeroport, po ju tregoj një histori më që s'kemi çfarë bëjmë tash. Isha në aeroport, po vija nga Gjermania, kisha tranzit në Austri, duhet prisja 3-4 orë, po vija vërtet nëpër aeroport, hyrë nëpër dyqane, unë si bose, me taka, me kështu më, si që heci, edhe këtu ke ferma, edhe më pikëtojnë saj që shisnin kështu produktesh. Thonë, hajde këtu. Hodën karevin ato. Hajde shqipej, ato ishin mashtrues të papa, më mashtruan, më futën 400 euro një produkt. Donin më shistin dhe ja 300 euro, 3.000 euro diçka tjetër, unë torëllake fare, u habita fare nga këta, u magjepsa, ishin shumë magjistar ata. Se që më dhanë një serum, ku di unë që të bonte, të tërhiqte, nuk e di se që ishte, se ma e me mbira, si quhet ajo firma, por që unë anga e pagova 400 euro ato, dhe në fakt e s'bënte fare, pastaj bënte, do me thënë, ai produkti atyre bënte efekt vetëm kur isha aty, sa me të pajgjep si qik, dhe pastaj ai që bleva unë 400 euro s'punonte fare, si s'bënte absolutisht asnjë gjë. Suknaqe me fjalë. Jo suknaqe, jo, u zhgënjeva, sepse edhe u mërzita me veten që nga deri në shumë. Unë kam punu me këtë linjën, tek qendra ime, dhe e pash që më pëlqeu shumë, dhe pastaj kërkova që ta fusja si brand në Shqipëri. Po, unë deri tash shumë ndjesi të mirë kam, s'kam asnjë shqetësim. Por edhe nuk kam shumë përvojë, se nuk fare i bëj këto. Kam përtoj të shkoj të bëj. Përtoj të shkoj. Ti s'ke drejt të thuash dukeni. Jo, ti je këtu për tjetër gjë, okay? Bio po. E pra, kjo ishte qëllimi, jo, faleminderit shumë, po s'ke të drejt fare, sepse unë kur jam e lumtur, jam më e bukur se 20 vjeçare. Puna është e gjitha ke stresi dhe ke mungesa lumturisë. Po unë e pata që bio. E kam provu në herë kur shkoj në Itali në aeroport që më thonë ato burrat e joti është kjo pasaporta, pse i them s'të duken? Bravo, më thotë. Po janë burra dhe ma. Si da mre? E po nëjse, po kujdesi qikë, se jemi këtu në konkurim. Faleminderit shumë. Po dhe po mos isha, në këtë pikë kam konceptin tim për paraqitjen. Je shumë okej. Dhe
s'm ka shkaktuar, derisa askush, as i femër që shoh rrugë, s'm shkakton zili, do të thotë që jam më e bukur. Po pra, jo, okej, me veten. Jo vetëm me veten. As mua shkakton zili, asnjëri nga Po bukuria. prandaj po them, që s'është mirë. Po se shohim neve bukurin nga jashtë, mos e shohim nga Po brenda. pasqyra kam bler, kam shtëpi, shoqërë. E kam lënë ke dhoma aty, faktikisht po futem ndonjëherë, shoh veten. Kur shoh atë, kthej kokën. Ai kur flet gjithë kohën, nuk shef mua, shifet pasqyrë, se ja kanë bu përballë. Kështu komunikojmë Ashtu, me a? pasqyrë, po, jemi shumë interesant. Uf, moj mami. Qa nivelli ke që gjeni? Ok, shumë. Në qofë se duron, mund të çojmë tek 5 ose 6. Se kap eni se jemi me doreza. Një kapin se kom të qëve të pesa. Qofë se duron akoma, që edhe 6. Okej. Do të dalë më pak. Sepse si që. Atyre këto janë mezo. Janë me peptite. Kjo bën balancimin e pigmentit të lëkurës. Më ta i të qënë të Po. Edhe ushqen dhe hidraton. Po ku ta lë? Ne vazhdojmë me e do. Jo, atë vaj se do. Ah, okej. Se s'po e kap shtypeni, se mund të pak në të. Që s'po e merë? Nuk po merë atë. Komandën, prit, lëre, e merë këtu. Okej, është okej. Tani do? Tani ngri frekuencën. Ku e doja? Ja ka shumë. Quhet e 5. Okej. Dhe pasaj nëse e duron, kalohet e 6. Është okej? Është okej? Po. Ta listë dhe pa? Kur do jeqish këto dorezat apo? Përit se kemi punë. Tani, po, Ta unë? me elektro... Jo, mirë është me elektroda, thjesht po them efektin. Është radiofrekuencë. Si do të Interesante. Si du dorezat se gjithsesi ato plastik janë dhe përzihen me kimikate, nuk e dua. Dora është tjetër gjë, Ja, dhe pak. qofse mundet. Po, do t'i heq, sepse edhe unë s'ponoj do të masazhin me doreza. Shumë mirë, po. Ti moza si ndjesh? Si në masazh kënaqem. Po pres vetëm të heqi dorezat që të ndjej prekjen e lëkurës. Me doreza duket ti që kështu Jo, po çuditshëm. nga që ishte pjesa e asaj, e pilingut, dhe ajo nuk lejo që të tani do t'i heq, do fillojmë procesin. Këtu te kjo pjesa më dhëmb. Nuk e